I anullohet koncerti në Pogradë, Luiz Eli vjen me një njoftim. Do bëj dy koncerte në Kosovë, një në Ferizaj dhe në një në Mitrovic. Prandaj, ju kërkoj ndjes, do të kemi një tjetër koncert në Pogradec për të gjithë ata që duan të jenë prezent. Sigurisht, ai duket tashmë që ofertat më të nduese dhe marra mend se do t'i ketë marë gjatë turit të ti në Kosovë, prandaj nuk e dashur të shkëputet as lehtë.